Dy rrugë, tha, i ki, ose burgin, ose varjen në kanal. Kjo është e vërtet, mesazhin me se keni pa, po ne se kemi frikë atë punë. Ne si mi frigu për Serbie, për këty ne s'kem nevojë se këta janë shqiptarë, pse po friguhen për shqiptarëve? Dhe para të fillojmë, e kam në mi thirrë mediat, nuk du me ra msheft. Me po atë zotni kush ai zotnia që më ka fym, ka sha, ka ofendu mua, familja, këtë. Ka mo një kërcënim kohën e fundit, besoj e keni ndëgju, e keni, edhe ju e keni shpërndarë në për portale ndryshme sa ne. Për një djalit, për fshatit Bubavec, komuna Klinës, që më ka dënu me varje. Faleminderit, unë thonë, asë një shkim s'ja kom bo. Ka në rëtusia, isha në pushim, në rehabilitim në bojnë e pesë, isha shumë keq isha. Edhe erdhëm hetusia, një deklarat, se na një nuk e një tem se kom bo. Dhe sa u zbul tash kush është. Ishin në Gjermani Dortmund, vjen keq për atij djali. Mu parti politike s'më pengojnë bre, s'më pengojnë fare. Gjitha janë parti shqiptare, gjitha janë shqiptarë që udhëheqin. Po pse nuk jemi mu, jemi se vinë, kjo është dëmi më e madh. Unë e dhash një deklarat në televizion që qeveria ka problem me pagën minimale mi pagu veteranin e ushtrisë shqiptare të Kosovës me arrit pagën. Ju më në me 204 euro, këtë e dhash, ndërkohë bujnë, dalim një ditë në rrugë, të kërkojmë drejtat tona. Edhe për 5 minuta Facebooku është më lupi fyrje, kërcënime, e ky zot jam kërcënime varje. Kjo është e vërtet. Dy rrugë tha ki, ose burgin, ose varjen në kanal. Kjo është e vërtet. Mesazhin me se keni pa. Unë ju bëj apel atyne, runës është një zot i madh se ju vret. Një zot është i madh ju vret. Se mi thonë ti sot një njeri që ka dhonë gjymtyr trupit, sot mi thonë një njeri që këtë jetën, për vitet 90 deri me sot, jena mundu për këtë vend, ju unë po, krejt shqiptarët. E sot më na kërcu neve është turp. Po ne se kemi frikë atë punë. Ne si mi frigu për Serbie, për këty ne s'kem nevojë se këta janë shqiptarë, pse po friguhen për shqiptarëve? Në shekullin 21, shtetin tonë që kem blerë gjak, e kem qiru këtë shtet, sot më frigu për tyne, jo, mërë, nuk i kem ndërmen. Se a fare se kem në ndërmen për atë punë ish. Po në tjetë ndërgjegjin e tyne, në tjetë karakterin e tyne, këtë përçamje dihet kush e ka bo, ka me mbeme ky njeri, kjo është sakt. Albin Kurti me Diona Mihajlin e kanë bo këtë përçamje, që s'ju ka bo si me bo këtë përçamje në opinion, popull sot më që më na fy, dhe me të etiketu, me sene që si ke bo, si ki. Unë e kam bo mbi nën padi, është e vërtet se së maj, tash fillojnë, mësoj mund e dytë kamera, për herë të parë, do të binë në seancat e para të fillojmë, e kam në mi thirrë mediat, nuk du me ra msheft, me po atë zotni kush ai zotnia që më ka fy, më ka sha, ka ofendu mua, familja, këtë. Kjo është turpi më i madh, ata, unë e kam pas babën në luftë në Koshare, baba im ka ardhur prej Gjermanie, 99 në Koshare në luftë, sot edhe babën më sha mu, më ofendu babën, kjo është turpi më i madh. Sot mi sha dëshmorta, sot mi thonë Ramush Haradinit, si jemi mu jemi Serbina, dy vllazën vranë, 11 plagë në trup, ka ma turp, kur e ofendon Ramushin, ai ofendon edhe gjakun e Jasharëve, gjakun tonë ofendoj. Se edhe ata janë dëshmorë.